Si, sot 34 vjet më parë, Nën Tereza u nderua me çmimin Nobel të paqes, atë Brian Kolodziejczak në Tijuana të Meksikës, i cili punoi me Nën Terezën gjatë 20 viteve të fundit të jetës së saj, është pjesë e përpjekjeve për të bërë të mundur shëtrimin e Nën Terezës, e cila, megjithëse nuk e ka këtë titull, shihet nga shumë të krishterë si shenjtore. Kolegja Zemira Edwards bisedoi me Antin Brian rreth jetës dhe trashëgimisë së Nën Terezës. Father Brian, the whole world has known Mother Teresa for her work. Atë Brian e gjithë bota e njeh Nën Terezën për punën e saj, jetën dhe dedikimin për të shërbyer të varfërve. Por do të thosha se është krejt ndryshe ta njohësh një njerëz si Nën Tereza, ashtu siç e njohët ju. A mund të na thoni si ishte Nën Tereza në jetën e saj të përditshme? Like in her everyday life. Yes, you're right. Sometimes I used to think. Keni të drejt, herë mendoja kur isha me Nën Terezën mes njerëzve të tjerë se sa e thjesht ishte ajo, ndërkohë që disa njerëz bënin çështje e mundur vetëm për ta parë dhe takuar atë, sikur edhe për pak çaste. Një prej gjërave që më prekte më shumë rreth saj ishte se ajo ishte shumë e thjesht dhe një njeri i zakonshëm. Nëse do të ndodhesh afër Nën Terezës, por nuk do ta njihje atë, nuk do ta dije se kush ishte. Nëse nuk do të vreje disa gjëra të vogla, por domethënse, për shembull kur hynte në kishë ajo për ulej, ose mënyra se si e pinte ujin e bekuar. Këto gjëra me gjithë të thjeshta, ajo i bënte me përkushtim dhe jo si një rutinë. She would do it with such attention and not just like automatic routine. Father Brian, as I mentioned, this dedication coincided with a period in which ky dedikim i saj përkoi me një periudhë në të cilën shqiptarët vuanin Shqipëria në sundimin komunist për gati 50 vjet. Shqiptarët në Kosovë shtypeshin për vite me radhë. Gjatë misionit të saj për njerëzit më në nevojë, ajo pati kritikët e saj që thoshin se ajo nuk fliste hapur rreth vuajtjeve të shqiptarëve, rreth shkeljes të drejtave të tyre bazë. A pati folur Nën Tereza me ju për këtë? To you about this? No, she didn't speak specifically about Albania or Kosovo. Jo, ajo nuk fliste konkretisht rreth Shqipërisë apo Kosovës. Në përgjithësi ajo nuk angazhohej në protesta publike, pasi mendonte se një qëndrim i tillë nuk ishte i përshtatshëm për të, sepse mendonte se misioni i saj ishte të transmetonte dashurinë dhe kujdesin e Zotit për njerëzit, dhe kjo ishte mënyra e saj për të përhapur dashurinë mes njerëzve. Ajo nuk donte të përzihej në politikë, duke thënë se nëse do të angazhohej në çështje të caktuara politike, nuk do të ishte në gjendje të punonte me dashuri për të gjithë njerëzit. Ajo ishte në dieni të zhvillimeve të ndryshme dhe kurdo herë që i jepe rasti, fliste me një udhëheqës së caktuar, por jo të fliste hapur rreth çështjeve politike. Kjo nuk ishte diçka që ajo mendonte se Zoti i kërkonte të bënte. Kind of a public protest, she didn't think that was what God was asking her to do. Before I go back to her personal life, if I may ask you about the process that you are involved, you are part of the effort to... Ju jeni pjesë e përpjekjeve për të siguruar statusin e shenjtores për Nën Terezën. A mund të na flisni rreth këtij procesi dhe në çfarë fazë ndodhet ai? Yes, well the first part was to examine her life. Pjesa e parë e këtij procesi ishte shqyrtimi i jetës së Nën Terezës dhe jetës së saj si e krishterë. Shërimi i një gruaje indiane nga një tumor i madh në bark i është njohur punës së shenjtë të Nën Terezës si një mrekulli që bëri të mundur edhe lumnimin e saj nga Papa John Paul i dytë. Tani duhet presim një mrekulli të dytë që pasi të miratohet do të hapte rrugën për shenjtërimin e Nën Terezës. And if it's approved, then there will be the canonization and she'll be officially a saint of the church. Father Brian, let's return to another issue about her life. A number of years. Disa vjet pas vdekjes së Nën Terezës, në librin me letrat e saj Come Be My Light, ajo shkruante: Krishti ka një dashuri të veçantë për ju, ndërsa për mua, heshtja dhe zbrazëtia janë kaq të mëdha saqë unë vështroj por nuk shikoj, dëgjoj por nuk kuptoj. A kishte folur Nën Tereza me ju rreth këtyre ndjenjave? No, she didn't talk to anyone actually, even the closest sisters to her, she didn't share. Jo, ajo nuk foli me askënd rreth kësaj, as edhe me motrat e saj më të afërta. Vetëm disa priftërinj me të cilët ajo bisedonte rreth ndjenjave të saj kishin dieni. Dhe ishin pikërisht këta priftërinj që i ruajtën letrat, megjithëse ajo donte që këto letra të asgjësoheshin. Ata i ruajtën letrat sepse dinin se ato ishin të rëndësishme, pasi flisnin rreth përvojës së saj personale dhe dedikimit të saj.
drejtë. Në lutimin e saj, megjithëse pati për një kohë të gjatë dyshimet e veta, Nën Tereza ishte shumë afër Krishtit, dhe ky ndoshta është edhe paradoksi më i madh i jetës së saj. Nën Tereza gjithnjë thoshte se varfëria më e madhe në botë sot është të mos të doj njëri dhe të mos kujdeset njëri për ty. So I take it that there was no surprise. A jeni i befasuar ju nga këto ndjenja të Nën Terezës, megjithse ajo besonte aq shumë te Zoti? Well, I think we all were surprised because you know when I was living or the other sisters who were very close to mother. Ne të gjithë mbetëm të befasuar nga këto letra. Ne që e njihnim Nën Terezën në jetën e saj të përditshme me dashurinë që e rrethonte, me dashurinë që ajo kishte për Krishtin dhe dashurinë që ndjente se i vinte nga Krishti, me punën e madhe që bënte thjesht sepse ishte Nën Tereza, me të gjitha kërkesat që i vinin për të marrë pjesë në ngjarje të ndryshme, për të takuar me njerëz të ndryshëm. Të gjitha këto të bënin të mendoje se ajo kishte çdo gjë të nevojshme në jetën e saj. Por me gjithë mungesat që ndjente, me gjithë dyshimet që shprehte, ajo punonte çdo ditë nga mëngjesi deri në orët e vona të natës në ndihmë të më të varfërve të botës. One last question if I may please. What sure. would Mother Teresa like? Çmendoni ju, si do të donte Nën Tereza të mbahej mend? Well, you know, on the tomb in Calcutta, they placed just a very simple plaque. Në kurin e varrit të saj në Calcutta u vendos një plakë fare e thjeshtë, ku ka një varg nga Bibla e librit të Johnit, në të cilin thuhet: "Ky është parimi im, duaj njëri tjetrin." Po të kiet parasysh jeta dhe puna e saj, unë do të thosha se ajo është një mësuese e madhe dhe mishërimi dashurisë. Nga jeta dhe trashëgimia e Nën Terezës, ne mund të mësojmë se sa më shumë që përqendrohemi tek vetja jonë, duhet të duam Zotin, të duam fqinjin. Fryti i kësaj është vetë kënaqësia dhe dashuria që ndjejmë në vetë. Pra unë mendoj se Nën Tereza është një shembull i mrekullueshëm se çfarë është dashuria dhe si të jemi të gëzuar në botën e sotme. So I think she, you know, Mother Teresa is a wonderful example of what love is and even on how to be happy in this present world. Father Brian, it's a pleasure talking with you. Thank you very much. Well, thank you. It was a pleasure for me as well. Thank you. Thank you.